Të drejtësisë, por nuk përjashtoi. Ministri i drejtësisë e tij Legjonej gjatë një leksioni të hapur me studentët e Fakultetit të Shkencave Politike Juridike në Universitetin Aleksandër Mesiu të Durrësit ka deklaruar se ka nisur procedurat e verifikimit të ankesës së bërë për procesin Veliera për gjyqtarin Ergjys Gashi. Si pasaj, 60 ditë nga mbyllja e procesit gjyqësor në gjykatën administrative, gjyqtari Gashi ende nuk ka zbardhur vendimin, duke bërë që kjo të kthehet një precedent në këtë drejtim. Ne na ka ardhur në Ministrinë e Drejtësisë si ankesë edhe nga kryetari i bashkisë mosbardhja e vendimit nga gjyqtari, dhe në bazë kompetencave që Ministri i Drejtësisë ka, i është drejtuar inspektoratit të Këshillit Lartë Drejtësisë për inspektimin dhe verifikimin e rastit. Presim rezultatet e raportit të inspektoratit të Këshillit Lartë Drejtësisë dhe pas kësaj Ministri i Drejtësisë do të propozojë masën sipas përcaktimeve ligjore të reja. Kompetencat për këtë vendimmarrje i takojnë inspektoratit të Këshillit të Lartë Drejtësisë, thekson Gjonej. Kjo është një kompetencë që i takon inspektoratit të Këshillit Lartë Drejtësisë. Presim raportin e inspektoratit dhe më pas në varësi të rezultateve dhe të gjetjeve të inspektoratit, Ministri i Drejtësisë propozon masën për gjyqtarin, ja propozon Këshillit Lartë Drejtësisë. Dhe më pas vendimarrja i takon Këshillit Lartë Drejtësisë në mënyrë kolegjale. Ndërkohë Gjonej tha se Ministria e Drejtësisë ka dërguar disa ankesa për gjyqtarë në Këshillin e Lartë Drejtësisë, por për asnjë prej gjyqtarëve nuk është marrë masë disiplinore nga ky institucion. Mosbardhja e vendimit gjyqësor lidhur me punimet për zbatimin e projektit Veliera në Durrës ka lënë në mes një investim prej 6 milionë dollarësh.